Të nderuar bashkëqytetarë, sikur se të gjithë jemi në dieni, nesër me datën 18 shkurt, në orën 12, në bulevardin dëshmorët e kombit në Tiran, Partia Demokratike dhe aleatët e saj organizojnë një protest marë populore. Të gjithë ju, që ndjeheni më të varfër se 4 vite më parë, të gjithë ju, që keni ndjerë mi korriz, arbitraritetin e kësaj qeverie antisociale, të gjithë ju që ky shtet policor ju ka keq trajtuar, shoqëruar, arrestuar, fyer apo denigruar, të gjithë ju që ju ka mohuar të drejtën e punës, ju që ju ka taksuar pa drejtësisht, ju që ju ka vjedhur përmes mi faturimit, të gjithë ju që në spitale keni ndjerë mungesën e shërbimit mjekësor, të afërmve të atyre që janë detyruar të largohen nga Shqipëria për një jetë më të mirë, nxënësve që meten pa universitet për shkak të reformës në arsim, ju bëjmë thirrje të bashkohemi në protest. Nëse nuk duam që kjo e keqe e 4 viteve të shumë fishohet, e jani të largojmë burimin e të keqes, dyshen Rama Meta. Sot është në duar tona vota e lirë, e ardhmja e jonë e përbashkët. Për të gjithë ju që dëshironi të na bashkoheni, Partia Demokratike ju siguron transportin, nisja do të bëhet nga Teatri Migjeni në orën 8 mëngjesit.